kam përmbajtje të lartë pesticidesh, 12 ushqimet që mund të rrezikojnë seriozisht shëndetin sipas ekspertëve. Një nga shqetësimet kryesore të jetës sonë është edhe cilësia e produkteve ushqimore që ne konsumojmë. Kjo për shkak se shumica e tyre përmbajnë sasi të lartë pesticidesh, të cilat janë shumë të dëmshme për shëndetin tonë. Agjencia Amerikane e Mbrojtjes së Mjedisit ka listuar produktet që ruajnë nivelin e pesticideve për një kohë të gjatë dhe që mund të na shkaktojnë probleme serioze me shëndetin. Për vitin 2019, ata kanë renditur plot 12 produkte ushqimore. Luleshtrydhet i ruajnë pesticidet edhe pas larjes. Spinaqi ka në përbërje substancën permethin që dëmton trurin. Lakra jeshile ka përbërës që shkaktojnë kancerin. Nektarinat kanë pesticidet në sasi të mëdha. Mollët, deri në vitin 2015, kryesonin listën për para se të zvendësoheshin nga luleshtrydhet në 2016-ën. Rushi, edhe pse ka kaluar në vendin e 6, përsëri paraqet të rrezikshmëri. Pjeshkët, renditen në vendin e 7 përsa i përket rrezikshmërisë. Qershit, edhe pse ka ndryshuar nga viti i kaluar, përsëri përbëjnë rrezik. Dardhët, ka nivel të lartë pesticidesh. Domatet, sipas eksperimenteve të zhvilluara kanë sasi të lartë pesticidesh, por nuk dihet nëse një pjesë e tyre nuk janë të dëmshme. Selino vazhdon të jetë pjesë e dietave, por duhet bërë kujdes me konsumimin e saj. Patatja, edhe pse qëndron në fund të listës, paraqet rrezikshmëri.